Jemi në ditar tek një tjetër zhvillim, është publikuar nga Global Firepower, indeksi ushtrive më të forta dhe atyre më të dobta në botë për vitin 2024. Si çdiet, vendin e parë ruan prej vitesh ushtria amerikane, fal investimeve të vazhdueshme, sidomos në teknologji dhe më pas renditen ushtrit e vendeve të tjera, ku ushtria amerikane ndiqet nga ajo ruse dhe kineze. Për më shumë për këtë raport do të flasim me producentin Eno Luarasi. Eno, e nisim me ushtrinë amerikane, e cila mbetet e para, apo jo, dhe raporti referohet vitit 2024. Po, janë të dhënat e Global Firepower, si që tam, është një agjenci e cila merë në bazë disa faktor, janë rreth 60 faktor që merën parasysh për këto logaritje. Një pjesë për cilave ne do të ndalemi dhe pas. Sigurisht, janë resurset natyrore, fuqia punëtore, zhvillim teknologjisë ushtarak, mosha për të qenë ushtarak, armatimet edhe të tjerë. Të gjitha këto bashkë bëhet një mesatare dhe del një indeks i cili sipas Global Firepower, sa më i ulët jetë ky indeks, aq më e fortë është një ushtri e një vendi. Dhe sigurisht SBA-ja kishte indeksin më të ulët nga gjithë vendet e tjera. Dhe siç mund ta shikojmë, kjo është renditja 2024-s ku sigurisht dominon SBA-ja, është fuqia absolute më e madhe në botë për sa i përket ushtrisë. Pastaj vjen Rusia, Kina. Kina e dim që ka një super ushtri të madhe. Gjithashtu dhe Rusia, pasi është aktualisht në një konflikt e sipër me Ukrainën. India gjithashtu është një super fuqi, përveç se është një fuqi bërthamore, ashtu si dhe Kina dhe India ka një numër popullsie shumë të madhe dhe resurse të pafundme. Në vendin e 5 këtë herë është ngjitur Korea e Jugut për shkak të tensioneve që ajo ka vazhdimisht me koronaviriut, është militarizuar edhe më shumë. Britani e Madhe është fuqia e parë europiane në këtë renditje, pastaj vjen Japonia, Turqia sigurisht që ajo ka një super fuqi ushtarake, është nga ushtrit më të forta të NATO-s, aleancës së veriut, Pakistani dhe Italia është në vendin e 10. Çfarë më bën çudi në këtë renditje është Gjermania në vendin e 19 dhe Italia në të 10-tin. Po, Gjermania edhe pse ka shtuar buxhetin në mënyrë të frikshme, përsëri Gjermania nuk ka arritur të hypi shumë vende. Aktualisht Gjermania në 2023 renditeshe në 25-in ose 26-in në mesë gaboj. Disa përparime i ka bërë. Ka bërë disa përparime për shkak të shtimit të buxhetit ushtarak, por gjithashtu dhe të për shkak të pajisjeve pak të vjetra që ka Gjermania që nuk i ka në gjendje operacionale. Dakord. Pastaj Polonia, siç e dim, është një vend që po synon të bëhet vendi i tretë për sa i përket forcave të NATO-s në Europë për nga fuqia, po investon shumë në ushtri, po blen tanke Abrams nga Amerika, avionet F-35, tanket K2 Panther nga Korea e Jugut dhe shumë armatime të tjera. Dhe të mos harojmë që një pjesë prej këtyre vendeve po ndihmojnë edhe Ukrainën në luftë përballë ushtrisë ruse që është vendi i dytë.